Je që po i thua Kurtit mos e bëj asociacionin fillim? Jo, një marrëveshje, një marrëveshje, një pikë që duhet më qenë rëndësishme këtu, është që asociacioni me ato kompetenca që merr vesh, hyn në fuqi ditën që flamuri i Kosovës ngritet në Beograd, në përfaqësinë diplomatike në Beograd. Ky si parim. Okej. Okay. Do më thon, sigurisht se edhe flamuri serb do të Prishtinë, por kjo është, do më thon, duhet të jetë njëkohësisht. Do më thon, duhet të përndryshe... Që po ma sjell në mendje një argumentim të Matoshit që e kishte bërë më herët, është 15 minuta asociacioni pas njohjes. Ja, ko kje spahion. Moment, do të thot në një pik, do të jetë që asociacioni hynë e fuqi, do më thonë momentin që flamuri Kosovës valon në Beograd. E tani pyetja parashtrohet, a i bie që kjo është një lloj pengese që të mos ketë akord? Jo, pengesa është për kompetencën. Çoj Matoshin. Është kryesore. Kush është garantuesi? Kush garanton? Shtetet e Bashkuara. Po nuk janë Shtetet e Bashkuara garant. Formalisht janë. Formalisht janë. Në atë theksin basketbolistë. Faktik janë. Faktik janë, po formalisht. Për hapat e zgjatur para një ngulitje edhe u krybac. Ajo është. U kry bac? Ajo është. Bac u kry. Bac u kry. Ajo është mort kjo. Ajo është. Kjo pa dyshim me një detaj shumë i rëndësishëm. Nëse i mojnë të role që kanë duel, edhe nuk spekulojmë ose nuk bojmë, s'po di që shme thonë, jo analizë, po besime. E ne këtu nuk jemi për...